kujt ju dha çmimi Nobel për paqe në vitin 2008, puna e të cilit ndërlidhet edhe me Kosovën. Ose mos tëm krye këpët me Kosovën. Hajde! Dallojn. Problema. Kështët me çmime, kështët nuk është i përkjus. E ka fitu çmimi Nobel për paqe, ka qenë njeri kyç, ose ma e rëndësishmi në atë kohë për neve, po edhe për botën, sepse ka vendos diçka për neve. Kush është ai njeri? Me më e ko emrin? Me më, vallohen. Është i huaj? Suedez, më zgabofsha? Po. E pa të boni një pako. Martisori, më të është? Qysh? Martisori. Marti Atisari, po pra, bravo, e sakt, Marti Atisari ka fituar çmimin Nobel për paqe në vitin 2008 me punën e tij që ka bërë për Kosovën. Apo më tregon cilin truk ose cilin hile mendon që duhet me ditë krejt? Por me popore, a dhe... Po çka dush, për gjithë shka njët, po? Po me popore dhëtë me punë trim, dhe mund me rezikue. Dhe mund mos më tutë. Po. Tu zjatë mjena e thanjene në kipo. Mos me u frigu. Dhe mund dhëtë me punë me po. Atë njeri që e merë rezikon një supe për me po të shkatë. Bravo, po. Dhe mund edhe në biznes, edhe njërë, kështë dhëtë me rezikua pak. Qashtu, edhe friga është krejt veç perceptim. Veç në ndalë, ku qështë bërë? Po, qashtu, po, është e vërtet. Mirë, shumë mirë që ekziston, sepse në ndalë edhe në shumë sen e tjera. Kështu që friga nuk është e kjesë e mirë, po saj, për këtë biznesit edhe pareve që po thuti, duhet me lonë pak anash nëse dojmë e bo diçka, nëse besojmë që ato që dojmë e bo. Unë e kësha gjithë ma lirë, se diçka? Unë ta kësha gjithë ma lirë? Po, për shemëll, për dorës shfarë shështë një, se diçka. A, po. Po që shë gjenë mali? A di përdo që një trukë krejt du të me di që gjithmonë eksiston diçka malir, a? A, po gjithmonë. Gjithë, dikush të ja kishë gjithë malir? Gjithë. Gjithë, dikush të... Qe për shkuj, gjithë, dikush të gjenë malir? Ta gjenë malir. Po, të na, si do mos... Po. Që ashtu është. Leo Trim. Masi ta blejsh. Masi, ja, normal, ja, se para se me blejsh, se intereson kërkuj. Masi te blejsh, gjithë të kusht ta gjenë ma lirë. Bravo. Po, mos më njës me dy nane, kur gjithë mund me shtë. Bravo, po. E komplikon vetën, dhe që është më njës me dy nane, a te bëj, a mos te bëj kështu që a kinë dhe nane me bubë. Bravo. A, del mira, ketë skolidhe. Hytë skolidhe. Ej, punë e madhe.